Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, mirëpriti këtë të shtunë në zyrën e tij homologun e Athinës, Kostas Bakojanis, të cilët i dhuroi Chelsin e qytetit. Dhe t'ju dhuroi u Chelsin e qytetit Tiranës si një shenjë besimi, si një simbol i një dere të hapur, i një zemre të hapur dhe një mendje të hapur për këtë kapitull 3 që ne fillojmë së bashku. Takimi mes dy homologëve u bë pikërisht pas lajmit kur Greqia hapi kufit me Shqipërinë pas bllokimit në kuadër të pandemisë COVID-19. Bakojanis falenderoi Veliajin për dhuratën simbolike, teksa tha se vëren se Tirana po transformohet dita ditës me hapa të shpejtë. Agapite, fili dhimbje. Në Athinë kemi një prezencë të madhe të diasporës shqiptare, të emigrantëve shqiptar aty, që përbën një pjesë përbërëse të jetës së qytetit tonë. Ky çelës dhe ky besim tek unë është me themele të forta. Ne kemi detyrim të ecim përpara me guxim dhe vendosmëri, jo në teori, jo me fjalë, por me vepra. Të bashkëpunojmë me të njëjtin vrrull me të cilin shoh se si transformohet qyteti i Tiranës. Me të njëjtin vrrull që dhe ne dëshirojmë që ta transformojmë qytetin e Athinës. Dhe tani kemi rastin të bashkojmë forcat. Kryebashkiaku i Tiranës, Veliaj, shprehu bindje se marrëdhëniet mes dy vendeve janë më të mira se ç'ishin dje, teksa shton se nesër do të jenë akoma më të mira se ç'janë sot. Propozimet që patëm sot për të bashkëpunuar në turizëm, për të bashkëpunuar tek rinia, tek teknologjia, për të bashkëpunuar dhe në çështjet sociale, sidomos teksa ne ngrihemi nga pandemia, po me shumë probleme sociale, me njerëz që mund të kenë humbur punën, me njerëz që kanë pasur dhunë familje, me njerëz që mund të kenë humbur banesën. Janë agendat përbashkëta, kështu që mezi presim të mësojmë nga njëri tjetri. Në fund, Bakojani si bërë një ftesë kryebashkiakut Veliaj që të vizitoj Athinën, teksa i dhuroi statujen për ndeshën e Athinas, simboli dijes dhe menquris në shenjë mirënjohjeje.